Kollimi i mesëm edhe për një gjenerat tjetër ka përfunduar, kështu maturantët e shkollës së mesme të përzier 25 maj në Tuz, 73 nxënës që ishin në drejtim të përgjithshëm, ndërsa 21 në drejtim ekonomik shitës, u dekoruan me diplomat e shkollimit të mesëm. Kurse sot, në një ceremoni, u bë ndarja diplomave për 15 pishtarët e kësaj gjenerate. Gjithashtu gjatë ceremonisë është padhur nxënës i gjeneratës në gjuhën shqipe Dot Vulaj, ndërsa në atë më lezeze Tea Dervanuiq. Në fjalën e tij, drejtori i këtij institucioni, Beharnikaj, uroi më të mirët suksese në shkollimin e tyre të lartë, me shpresë që këto gjenerata dhe këta të rinj do të kemi mjek, inxhinier dhe profesione të ndryshme për të mirën e komunitetit. Përshëndetje të nderuar koleg, zoti drejtor, prindër dhe nxënës të dashur. Jemi mbledhur sot këtu për të bërë shpërndarjen e diplomave pishtarë. Pas çdo suksesi që ndron një punë pa lodhur, kuptohet që mundi dhe lodhja shpërblehen. Jam e sigurt se këtë sukses ju a kushtoni personave që ishin mbështetje për ju gjatë këtyre 4 viteve. Të punosh duhet shumë vullnet dhe dëshirë të arrish aty ku dëshiron. Dhe sot nxënës, ju jeni vetëm një hap përpara aty ku keni ndrruar. Pra gjatë këtyre 4 viteve. Ftoj drejtorin e shkollës, zotin Beharnikaj, të marrë fjalën e rastit. Të nderuar prind, maturant të dashur, kolegë të nderuar, mirë se keni ardhur në tubimin tonë për ndarjen e pishtarëve edhe luçave A dhe B. Të flasë për suksesin e maturantëve, nuk kam nevojë se notat e tyre kanë folur, sjellja e tyre, dëshiroj të fakti falenderoj, duhet të ceki edhe përfaqësimin e tyre në përmjet shkollës, në përmjet organizatës letrare tonën Jehona, historianve të ri, klubit volonterve dhe na zhdritën vërtet. Faleminderit edhe për këtë. Uroj sukses para gjitha shëndet, me qenë se edhe situata ishte jo e voliqme për ju, kalzuat pjekuni, treguat pjekuri gjatë Covidit, respektuat masat, në ndihmuat edhe ne si kolektiv, e udhëheqësi të shkollës që t'i dalim balla saj sa ma pozitivisht. Të dashur prind, dëshiroj t'u falenderoj që para 4 viteve na i besuat këta fëmijë edhe besoj që kanë arrit ata që ka keni dëshiruar ju. Duke u dëshiruar fat në jetë, në misionet edhe sfidat e juve të arshme, u presim nesër si kolegë, mjek, inxhinier të ndryshëm. Paçi fat në jetë edhe shëndet. Tani do të bëjmë ndarjen e diplomave pishtarë me ndihmën e profesorëve kujdestarë, të secilës paralele. Ftoj kujdestarin e paraleles së 4A, zotin Luvigj Berishaj, që të bëj ndarjen e çmimeve për klasën e tij. Ambra Lulanaj, pishtar A. Martina Camaj, pishtar B. Jacqueline Lekoçevic, pishtar B. Ta njëftoj kujdestarën e paraleles e 4B, zotin Zefnik Prelaj, që të bëjë ndarën e çmimeve për klasën e ti. Doda Vulaj, pishtar A. Jozef Dreshaj, pishtar A.
Ledina Gilaj, pishtar A. Gjellaj, pishtar B. Barbara Berishit, pishtar B. Kol Nikolaj, pishtar B. Lindon Ivanović, pishtar B. Dhe Rozana Vulaj, pishtar B. Tani ftoj kujdestaren e paralelës e 4C, Almedina Gjokaj, që të bëjnë darën e diplomave pishtar për klasën e saj. Gjozef Lulgjuraj, pishtar A. Nermina Çunmulaj, pishtar B. Alisa Junçaj, pishtar B. Dhe Maja Junçaj, pishtar B. Tani do të kemi edhe përzgjedhjen e nxënësve të gjeneratës për vitin shkollor 2020-2021, pra drejtimi gjimnaz i përgjithshëm. Me gjuhën Shqipe, Doda Vulaj. Atëherë ftojmë Dodën të marrë fjalën e rastit, një fjalë përshëndetëse për ditën e sotme. Të nderuar të pranishëm, kam nderin t'ju drejtohem si nxënës i gjeneratës. Jam shumë i lumtur që e kam përfunduar me sukses edhe këtë kapitull të rëndësishëm të shkollimit. Çdo sukses kërkon punë të madhe, disiplinë dhe durim, sepse gjërat e mira në jetë nuk vijnë as lehtë e as shpejt. Gjatë këtyre viteve motiv kryesor e pata faktin që siguria e vërtetë e njeriu
vetbesimi dhe përparimi burojnë nga dituria. Merit të madhe për këtë sukses të arritur ka familja ime, e cilja në çdo moment ka qen e gatshme të më këshilloj dhe ndihmoj në çdo aspekt. Shfrytëzoj rastin të falemderoj të gjithë profesorët, kujdestarin tim Zefnik Preljaj, e në veçanti drejtorin e shkollës Behar Nikaj, i cili si drejtor dhe njëri shumë pedagog dhe profesional ka bërë që shkollët të jetë vend ku mësimi paraqet knaqësi. Gjithashtu përshëndes edhe shoqërinë time, me të cilën kalova momentet më të bukura në bankën shkollore dhe cilën ishin një përkrahje e pazëvendësueshme. Tani ndodhemi para një periudhe të re të jetës, prandaj dëshiroj të porosis të gjithë gjeneratën time të vendosin të vazhdojnë shkollimin dhe të realizojnë ëndrat e veta, sepse jam i bindur që ëndrat mund të realizojnë nëse kanë mjaft fuqi të ndjekin. Gjithashtu ju uroj sukses edhe gjeneratave të ardhshme dhe shpresoj se nëpër bankat e kësaj shkolle do të kalojnë edhe shumë gjenerata të suksesshme, sikur ishte gjenerata jonë. Faleminderit. Ndërsa nxënës gjenerate në gjuhën malazeze, Tea Dervanović. Atëherë maturantëve, ju urojmë shumë suksese në rrugëtimin e mëtejshëm të dijes. Ju e finalizuat me sukses ciklin 4 vjeçar të mësimeve në këtë gjimnaz. Uroj që të kërkoni dhe gjeni çdo mundësi që me dijen tuaj ta bëni botën një vend më të mirë dhe me njohuri dhe aftësi që keni marrë deri më tani të bëhen një themel i fortë për arritjet e mëtejshme. Ju faleminderit për vëmendjen dhe suksese.